Komuna tetovës dhe shoqata akademike shqiptareve për shkencë dhe art tetov kanë shkruar ditën e sotme memorandum bashkëpunimi, i cili prek fushën e hulumtimit të arsimit shkencës dhe kulturës. Kreu i komunës Bilal Kasami deklaron që gjatë formimit të këshillit të ri komunal dhe në bashkëpunim e institucionet tjera do të mundohen të iniciojnë riemërtimin e rrugëve në gjuhën shqipe. Fillimisht bëhet fjalë për debat publik, për konsultim të gjitha strukturave, sigurisht do të ngrihet edhe një komision i cili do të përgatitë një studim adekuat për emërtimin e gjitha institucioneve, shkollave, rrugëve, shesheve që janë në nivel lokal dhe të cilat janë përgjegjësi e pushtetit lokal, të cilat pastaj do duhet të kalojnë sigurisht në këshillin komunal, të cilat sigurisht do duhet në një bashkëpunim të afërt me gjitha institucionet tjera, të cilat sigurisht shfrizojnë emrat e rrugëve duke përfshirë këtu policinë, duke përfshirë institucionet, ministrit e ndryshme, të cilat kanë komunikim me qytetarë, duke përfshirë edhe ndërmarrjet private, siç është ndërmarrjet të telekomunikacionit, postat, EVN-n për distribuimin e rrymës, të cilat do duhet të shfrytëzojnë emrat e ri. Pra jemi në kontakt edhe me gjithë këta institucione, sepse edhe deri tash, fatkeqësisht edhe ata emrat të cilat janë ndryshuar, nuk kanë qenë në shfrytëzim dhe kemi pasur situata kur kemi pasur në shfrytëzim 2-3 emra paralel pra të një rrugë apo të një institucioni. Pra është një projekt më kompleks, i cili do të zgjat dhe i cili deri në fund do të nënkuptoj që ata emra të cilat do të ndryshohen konform realitetit multietnik këtu edhe do të shfrytëzohen gjërësisht nga gjitha institucionet. Nga shoqata akademike shqiptareve deklaruan që për të sensibilizuar opinionin dhe për të parandaluar pakënaqësitë etnike tjera në qytet, do të organizojnë tubime dhe takime me qytetarët për emërtimit e shesheve rrugëve dhe shkollave. Që të tubohemi dhe ne do të përcaktojmë pika takimi me qytetarët për të biseduar dhe për të shfaqë idenë edhe qytetarit që jetë pjesë e këtij projekti për të cilin ne angazhohemi për emërtimin e rrugëve, shesheve, shkollave dhe institucioneve. Kasami kritikoi qasjen e palës Maqedone në Akademinë e Shkencave dhe Arteve, ku një pjesë e tyre kërkojnë ndarjen e akademisë nga shqiptarët. Ai shtoi që për të parandaluar pakënaqësitë e palës kryesisht Maqedone kur do riemërtohen rrugët, sheshet dhe shkollat, Kasami theksoi që do jetë në komunikim me të gjitha etnitetet me qëllim që të reflektohet pasqyra multikulturale në rrugët dhe objektet e qytetit të Tetovës.